Sa ma nalt më doket ma elegant, sa ma poshtë më doket se Superman usja. Ko Van Damme po dukesh. Se i vat janë të la venin, se o dasmja madhe. Sa Palma, sa Majorka. Faleminderit që më prunin në Majorka. Të më dridh dora, mos... Jo, po e kam qonë të 20 kila me që dorë. Erdh. Po, po, sot kom me kallë zhagin, valla. Qa ki me vesh? I vesht jam, nëse qorna i veshëm jam për dasëm. Po ti flen i vesh. Pa, qëfar madhështie, ua. Me ditë qa ke nxjerr për çantit. Veç e Vitamina. Qysh veç pa keq këto i plena? Kjo për flok, C-ja, kjo është D-ja, Ana, mos kjo është K-ja, kjo është magneziumi ku flej. Kjo vazelina për ty për mos u plak, është numër një në botë, shoqja me vën gazeta, ta dush me qyq. Qysh, mos e tepa. Vazelina është një që për Hajtë të se plak. ti gjatë edhe kimet në ftyrë. O, qysh e di. Në jetën. Kështu pjallën bishtin, a? Bishti do jetë një minut pa një skenë do shumë bukur vogël. ja. Qa jo dorë si mos më konë dorë, qa që zi. Musa po të pëlqen vetja. Ja kam gocës tash. Jo, unë i dua të ngjyrë. A mua? Faleminderit shumë. Sa bukur e keni rregullu. Sa punën e pastre po. Gëzuar Kastriot. Gëzuar urime suksese. Nusja më në fund na qarosi me ka një buqet lulesh, hajde gëzuar. Jo, s'ka qaros e ke lyp vetë. Se rikthes shumë thonë. Nalo, nalo, nalo.